Lloj taksirot. Tash di në i mund taksiroti për të vige ka se pret. Luni kom pos djemt, vëlloj i kom djemt, kur probleme ta s'kom pos. Kur? Kur? A qika? Të loshe, Zoti më ka bu me të. Martohet e lqojnë, shkët e burri tjetër, i katina, shkët ajo jes kopet me vjerë, rrihet, ik tani vjetë e shpia, martohet atje lqë aj, ik ja ti që. Të loshe, Zoti do më mbu me të. S'do me mit, kush me mojt. Vallohi, bo keq i ka kon. Po vallohi se, a di qysh, ti kunja i koti, ke farë qika e gimit, ke farë lëvria. Se, jene, s'kom dosh me fol ma heret, po, s'tash të flas. Unë, jem kudi martun edhe i herë, para hajris, po, me shehinen, u kun, 2 metra. Zët e zët, edhe e kemi qikë, së të bjeren. Po, e tash, qa me bu, jeta që të është e ja konkuratore, folke shët, lapa lap, lapa lap, e nuna jam u kur shumë e shtirë, u e kom pas nunën besëm, shtatë burra u kun, se i shumë e jetër, e qikë e shpit, bashkë me qikë, ma një qikë, e mas të ma bërë se farë hajnë e vëtë, po, që t'jetë hode, nejse, Ca doshta me thonë është që kjo së të verja e për që ke mirë. Po zija kërë, zija kërë, dhe që në kërshke me vizitu, edhe se zija haku i kësoj, kësoj hadelikës hadës, heri e hënëmi, se kjo është në dukat e ka qofen, zë me po, i kuku. Nejse, ngërë, si se kena përmend kur këtë punë për që ata, aty puna hajris, për me nalina i sem, po, Me përveni kësi hëvni veç me kallzu që s'kena posi probleme kërda me bija me qika. Jo, për shembull, Sëlverja është e martune, për merak, e ka një, është e lumtun, e ka i burrë mirë, po tite. E, kjo lëvria, është i kujna i gojti, qështu aten, se këna pos në notë me pos, për dal, një do qendër është për para da. Aj, qype për, ka go hollës vetë krejt. Hollës vetë, që sa i butrës të eme që t'je pë. Se jo kun qështu yrështë një, yrështë një, që tash, si holla si mesa. Kja gjalla. Kod? Kod? Kadire! E, bre, fote. Ka ku e zëz dita bërina pas kalon dikush i letër në derë? Po s'ka ardhë një faktur, ku, ku, edhe mjera one, e desha pasha zotin e desha. Qka bre? O bre, kom lanë bojlerin lëshu të natën, e facët e isha me hi mu la, kom lanë bojlerin lëshu të natën, që e pas na harxhu krejt të biliqin e pas na harxhu mjera, e mjera. Po bre që budallën të hamë po që në derë se nuk është faturë, se faturën e në gja. Ke me dlap se kanë shkru. Qe? Qa po thot më Ama qëto? Qysh të lexohet më kjo? Po mbrapsht e ki oj fat, ama ta mojën e ti lexu. Qysh? Qëtu i ta? Ti me ma nuk të me lexu. Sa të shka lëvoj, o deri që ftyrën dhëmë t'i hangi. Tu, që po vërtet e si me hi, u kontarisht, që vini? Me pas ka gjetë zës dita atë njeri na ka orë një tjetër. Kuku, për ushtria. Jo, bre, çfarë ushtrie, po diçka si e dyshimt, qërë me izolere kanë ko. Kanë bo më aty njeri, na kanë bo edhe krejt po më do këtë pe dikosh. Shilja Mariti, kuvoj se po t'e thej dhëmt, një me të kallëzim gji. Shuni, jem, jem, jem mik. Je mik. Ah. Mik. Pa që ta dhënur të tu të gogan. Këshyrë pësë është laht ta polli ky i motrës tonë të Kamenicës. Ja. Mos po vika jo motra jote me ardhë me nejt nejt, se moti nuk u kanë me zgat guën e saj që ka si qërape grave. Shuni bre. Jem mik jë po jem ik. Jem martuen. Ku, ku la bia? Po s'ka ik la bia. Moj, boll mirë, që e ki që pa ku ka, lu më shqyqër që u shku qikat e burri. Oh, ku, ku që kam pas ka gjithë mu? Një, që ti njeri që shku kat, kjo një herë mendje s'pret ke me nxjerr pi shtëpisë tash shku kat ka. Lu më shqyqër thuj që çfarë ti Më njeri. rigojën se për që u shku të burri, u dha e marri koft. Po e pas ka grabit veç për me na posht nu, me na qitë posht, mos me na i dhon paret e dukatit. Çka? Ko? Po ty be, një maj, një maj. Çka bre? Sha zëntim po. Jo bre. Pas kanë marrë qikën belesh. Tak. Ko, ko. Shuni. Shkova. Ku? Po shkoj tek fërit i thëm me na i kthy satelitat të shë kush e ka grabit. E qysh kush o ti njeri dhe po vet kush a? Po ai Asllanderi më në Fahriu. Cili bre? Po që ai epizodën e kalume që i që të më gjelltore, që u dujshin, Që u pothshin atë. Ja po s'ke dur të akja edhe kjo budallica jone. Me që like, he? Budallic. Shuni! Shuni! Shuni se nuk është veç ai farsa i bodoll është, ai s'din kështu. Edhe dikush tjetër është i ëmvël vëlvuen. Shajnë pisi e ka thirrje, ka kallzu plonin qysh me na pashtue. Hajria, këshere. Hini, hini mrena, hini mrena, hini mrena se pjeshe shahini. Hini. Eu, eu. He? Qa pa sheho ti njeri? Ue, ku e murë që ta pësëll? Laude, Pua, po ty be. oh, era, që bërë për i veta kratë kënaqë. Ta ma kona. Diçka pas ka Kristo a ki më vetë. Pse, qa u bo? Fota. U rrëtë lejken në para bëra, rëbëdëm, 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 pas më kon thes me kumpira. Ja se peqë drejt ke shtëpia, e pazina. Shumë se s'ba, shumë. Nga, që ta pësëll? Me na bu veç me speca. Mos na bën me mish. Veç me kësi forat speca, edhe do asi, që janë do asi si të lëllësa që janë kështu, a din? Po, po, po të vedi, po, Qasi. po na munojnë bre vetë speca. Jo, jo, na knaq, na kn... Ka doli, o doli, jam ti që. Që? Ishte po, 10 hoqa kemo babosh. Ku, ku ti njeri, u, zahari u pas ka cëf më shtira. Jo, më çfarë diçka dhe mo kesh me siguri. Jo ke zhyt doli jam. Çka ka bo vaki kallzam? Ju ka i klumshja, bobe. U, nëra, ku ku e ti njeri vetë me njeri normal në atë shpi edhe që ajo ju pas ka ik. Pa hajtë se fërt mirë tu ka ka bo. Për me, a? E pse më i bën mirë për thu ti? Po mirë ti njeri se ja theshin që admirimi janë në martue, u rahatue sa hiti me të vejan. Që? Që të thëshin, a? Kush vejan? Pa ti e doli, bobe, ti veja, ti veja, pa ti e po të këtë rreshë si lyq, e shkure ti ki, ti ki dhe po bëj vetë, e magori, magori, po me posa si në kruje, o dosh me mshil qilir, me të lidh me zinxhir, me të mogjë, të të me bark, pa ti e, Po bobë si të vulë për nënën hajri. Jo, bobë, jo, aja nuk u ik, ajo shku të bobë edhe nëna vetë, o orë. Po nësë do isha nënë me shti për dhe dere, se dhe isha kërset një jetë, e kom shti pigjomit kupatilës. e më dalla. Nije, nije, prej gjomit ku patilës, pa e i bëgë gjomit se në far bodolle. Jo, ty be mire ko, se që ato e kom lanë gjysë më rënë, gjysë jashtë. Vallaj nënë më mënova me shti smuj, ta më zu një gjumë e lash. Ha, ha. Jam, jepsu me po kësi filma të dëvënshëm, qas për shë për ngëm, hiq që ti këtyne filma, fshije be që në farë me mrellodhe, që që bëdhe me lësh. Edhe shko që merr vesh në sen më që po buhet vakite, a gimo vetë edhe kalcën. A hajde, po Mu edhe qëto. Ja, e merr bodi po. Shkritit ja kona. Ja kona. Jo, kjo më ja shkrin, ja shkrin kjo farë, kjo Selina në barë, pasha zë psa ma shkrin mua. Ja, i be. Vëlloj, ma shkrin e heri. Shumë, shumë se s'fa. Lije dhe ti që të të bekuarsëm një masë do quve, këtë të të një majë, lije më super sistemi përzite. A du në kësi me kukra? E të mujtë njeri. A? Edhe na gjithë po të mujtë po s'pe prena. Vëlloj, ti o kukrat një ka një. Ja ti be nuk një ha. Ev, ev, ev. Ev, ev, ev. Jeski qeknët. Ja, Hajria. Hajria ka shtisha inë. Hajria. Planin e ka bo Ja, ta Hajria. jesi ko Tani pushere. ka shtisha inë. Ja ne pre pasër sa i. Vallaj, Po me ti që njeri ti nuk veç e mëse të zosh të ka bërë. mëra. Qa keni mëre, qa u bu kështu, qa u bu, si me rob nata apet, qa keni? Kopili thirrt, kape, kape li ato fat. Dhe bre aty, aty kape. Kape kënu se ti din me, me lezu se jetë fakultet për shtim. Qa po shkruan që aty? Lezu, veç lezu si kur ta Shqipnis të veshes. U bu, u bu, Hajt. po. Ag, nën, jam ik, jam martu, po shkoj te burri. Mos u mërzitni se nuk e la me mik shanca mue, fleni dath se mirë jam. Kur të muj, vi ju shoh. Këde. Këde! Që tu jenë këde. Nuk ka fol kështu që i ka, po këtu ka shkru këde. A peshe? Duhet me zbërthy, me kthy shqip, se e pesu merr ke vesh. Kush po thu që ka shkru bobë qështu labia? Nësi desh dhëmë si koli po të thëm, shële, se ka grabit qikën, o pasha zëmë të një kom ditë. O li mutër, mos fal që dhune pe di, pe di, pe di çka po menon. Krejt si ti po menoj edhe une. Nuk na e kanë një, e kanë marrë qiken, veç mos me na jep paret e dukatit. E qeta. Ja ke po do. Kishe po them diçka një kërë tha e kom ditë jëm bosi, ti thash ko ka nisë më bëhe meq me... Se çka po menon ti, haj çka? Mëre, kjo labia nuk e ka shkru këto vet. Ku din mëre aja, me thanë nën age, po s'din ajo, e ka shkru dikush. Ja. Qysh kuku? Qysh kuku e bob? Në letër dhe e ka shkru? Po labia e ka shkru mirë, po mu më thatë me lexu si Shqipnisën, e lexova si Shqipnis. Se ko që ke gjo që po kish si po do, ko mundësi me ditë. Jo, jo, kjo peqe të kullut, kjo u ba lup krejt. Pa hajnë bari. E, Pa bari për gjithë ditën njeri që a bari, a lup. po. Ej, qa u bo, bre, qa u bo? Hej, qa thon? Hej, qa është më ke farë atmosfere kështu me pas hi me loqe degës të si shbo? E ke trimavi tjetër. Oh. Kët, o, që kanë gjorë? O labia u ikte burri. O, sa mirë, shumë mirë, mëre, se alloj në mërzit ke kurve të fundit shumë. Po jo, ta i burrë, të një tjetër. E kanë grabit. Ju, bre, në do? Vallah. Qa për një, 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 që ashtë të di me lezu dhe dhe në sabat të tibra të lezë një, një. Mare Qa po vetë the? pas ka dosht? Po ve. Vet? Po, në bosë së shkrejse që to po thët vetë, këm dosht. Ku i kthem na vet o trullan? A të femnën e detyrojnë, nuk ik vet. Të detyroj, tha. Oh, aja e ka shkru vetë letrën. Vetë ka pos shef me shku. Unë e pa të them ty edhe një herë që e kanë detyru, mos mos më shtime përsërit se kryt më qys ta daje. Ej, veç pak, veç një sekund. A e keni po ju të e grabit, a veç haj që ashtu po folni ma? More, nuk i nevoj me pa kur tani në zemra. Që? Nuk ka kush ka qika. Jo, ose atë natë që dolëm me atë Aslanderin, edhe? Po, që shu këqyrshin, e këqyr ke djali qikën dhe ke me desh, me E na puthin në sy pa të them. Duarën ja puthe. E, është na pas ka korit. Ah, s'ko mo, kanë dek nurat e kelmendes. S'ko mo, veç mo në men mirë çka po tham. Se të kofsha gjollën e o, po... Admirim. Ha. Qyre venin të, në shpinë tonë, jush. Mirë e ki. Ai me kon mosh, me kon burra jo, i kishin nxjerr kalloshat bumet, i kishin shku kishin marr hak për motër t'juv, po ju s'ko ku gjë me ju me s'ko. Mos na. Letë është aja, ma, Ja, ma qëfar të... Allahin, Allahin, Fahri Aslandiri, Gërnoqi, Strullani është ai, s'është i meqë me menu kështu, e ka shti diko Shahini, Shahini ka thjesht, ai e ka thirr, e ka mësu, e ka shti me na grabit qikën, veç me na pështnu, me na qitë zonën e ziq, Shahini. E tash og? A dhe një shka? E di shka me bo. Tash. E di shka bëj. Fala. E, shkaj papa, e se rash. Ose, hajt, hajt, që në dënje, lem një të menaj që të të shtinë. Hajt, hajt, hajt. Po të me flejta? Pa, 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 jo, të du me menu, zë në vishë radhë menaj. Së një, Po ty, be. që në, Që flen. Se të gjanë e mirë kush je ti. Hajt, se pa, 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 të menuja. Ma polla. Ka doshtë e burre, le që ta dreqin e ta. Ma polla, fort pa e të dajle. Po nuk e di që shpe merë gjumi, këtë situatë ka kërhat, si të gjenishin kësaj qemeshin. Ja ha dreqin. Ja, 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 lufta kjo, luft edhe jo çfarë do lufte. Po lufta pesë botnura. Po ty, be mirë e ki motra ja. Moj, moj hor, moj na kanë bo, moj hor, moj hore për te hore. Po le, po po çfarë hor, po çe ka thua na ile, po le, po çfarë hor? Qa s'pe një labina? Ai kë po se O, le shkoq, ki bre? mos u përziti më remshene. A, më malë bën. Kjo pa të thëmë është tradik, këshirëm ti mi kur të foli, one. Se unë të kom haru ty, këshirëm sy se të shky krejt. Kjo është tradit këto gjaku latë me gjak, më të thëmë. Çka, çka tradit, çka, se më kom qef edhe në, në di sto sene. Po, dodh bre, kot bre, kuku bre, kot. Naj, Ha, më la trulle. Po pra, ka grabit, do të me shkuna m'jau grabit. Kon me grabit, kon! Naj femën më ra, po të them naj femën me shku me marrë, qase që ju janë marrë ata, na kanë marrë qikën tuën, na me shku me marrë qikën e tyne, apo kuptojnë mu bo 50-50, ura veç me hurë laha djali jam, njoni pi juve shkojnë, e merr një qikë atje dhe martohet me ta, jo njoni po ti, ti ki me marrë, ti. Jo, më shpa, po jo nuk shkaj me marr kurrë. jo. Më po hor si aga me juve dyja ma. Kur? Unë jam i knaq me Nurën shumë. Ajo shpejt më nuk kam me lind. Ashta dy bilet. Jo kas ka me ti, o, o, kukula ma jam. O, kuku që më plasi. Po që s'kishëm pasëm, po ti e mbrian djali jam. Ha djali jam, a pe merr ti. Jo, no, jo, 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 nëse Na, ma no, po pse jo? Po jo, në kom thamë në Prishtinë. Edhe s'jam unë për dy. Unë s'jam as për një, po bile me ta për shty dy qysh. Ku më i ka që dojnë me na O, hinë ti mi dimi një herë, po dom. Jo ndimia, po një lek dojnë me na Që s'kishëm pas as djem, as Ja. pas, as mi thonë vetit që kena bo djem, o, kuku dreqi, pa ju marrë mos e lashtë. Pjellë e vleqtë. Oh, alo. Hajde ti njeri, a mujte? Me shurën me drejtë që him, s'pë më një s'pë më nasë më flej. Ku po shkon? Me një farë ondrë, një Jo, farë jo, veç pak, veç pak. Mas pari, që u hësh shkon të Fahria. Pa? Aslan deri që ai. Të grabit një motër tak, edhe bjem të e martojmë njanin pe djemve. Mirë e ki. Mirë e kam, po këta dy s'po dojnë, se s'kishëm pas as fëmijë, as pjell, as kur gjë heq. Këta s'po dojnë, shkon që tash ti e merr për veti edhe për herë të koftë. Une? Po po ti. Ortoke, ku jena dy, na e bjen edhe tretën, une e koda për kujdes me, vet e veshë me ketë nata bojmë për ajrë, qu vish, shko plasja o zemrën. Pasha zëtën, pasha zëtën e madh. Kum pos me lonë këtë punë që ortaz, thash nështë e kanë grabit, labin një pofshin, hojrë në ditën e mirë, kur që kur këtë hajt. Po mas e, po më gështëni, po më shtëni më javë grabit qikën me morë për këtë tretë, qore, s'kam pe qu këtë punë dhe në fund. Që edhe gjumin ma nxert. Quhet, quhet, Që të shumë, një pët ka shullë, Koto, kodë, një pët koto, ka kot, te veshëm, te drejqëm, koto. Po. Më le, më le, më le, më le, më le, më le. Ja, drejt. Po dreqi, pjellën e fleqtë. Jani, jani. Se nuk ka të mirë të kishim marrë, jo, s'na kishë rana, mu që tash me marrë të burrën apet këtë mosh. Ah, No, më budallica. Që e bravo me mo. Dhe i ke boba, dhe i ke boba, kur te kop gruni noti. është një gjendje me dol pej vetës. Ajo gruin kur te kopi noti, dhe i ke, ajo bë sene që as me një njëre si shkën. Eh, eh, Kush kish menu? Kush kish me menue? A i nive? A i ni që thanë? Eh. Ua kul! E, për shka u bo? Kul! Kul! Ua kul! E, për shka u bo, e? O na ka kone zez dita. E? Na kanë grabit qikën pa nuse. Kush? Fahria, Slanderi. Ani, a po doni tash me luftu, pa? Pa. Po! Ju. Ju. Eh, mirë, fitoi mazhoranca. Ngani, kish pas thonë ai mëshmi. Fjalët e të mëshmit një fjalë, një lirë. O, ani bre, se pe di ku pe qet pas. Të kryjmë punë një herë tani s'është problem. Kqyrni, me të nime e kam. Pa. E kanë ata një qikë, si ajo në atë vend. Pa. Është e mixhallarëve të Fahrisë. Po në në Prishtinë, në DDK të Ibrahim Rugovës, si asistente diçka. E gjithë e binë me kerr pej Prishtine, e lojnë moje të katonit. E ajo vje kom tani knejna. E kur të binë ka akshami, ju muni me dalë edhe e grabitni. Mirë e ko. Pe ke jo kry. Ngrëm, edhe ti vje me neve, a more vesh? Pse une? Pse ti edhe je i pa punë edhe ti na ke rrosë lluga vdeshe me na bo miq me ta. Unë kom hi me njet mirë për Marijen. Mos e mshti më llugave e vllavi jem. Ti tash je pjesë e legales e bajsh me shnet kole. Edhe po me njet mirë, po çfarë të miri e me bo naj pare. Kolo. Osht një zet agim në paç hak. Mo. Kolo. Nuk po thojmë na naj sen kol. Ti veç vjen, na e grabisëm, ti veç na kallzo se është, se na e kem zanat mi dallashit senet mi marr hallkën e gabu. E, ashtu po, s'ka problem. Qashtu, bënu gati veç. Hani se tash po vije. Hajt, qyni, hajt, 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 Po, qashtu mutër, qashtu mos vet, vëlla. Po, Agim vetë po organizohen me grabit femën. O, ty besa hiti krejt i ka njitën. Bere që kallëzon krejt katunit, je. Nuk pi kallëzon krejt katunit, ti kallëzon motrës, motra i kallëzon vetë. Që është e bedu se o merë një. A, qashtu. E nuk se ka me sa i djallajnë. Sahiti u shtri, e mlova u rahatu. Po, me. Po, po, qashtu është, ja, ja, ty bes ki qa ban. Hajt, ani. A ka zonë bre? Ani, hajt. Hajt, bro, hajt i mutër, hajt e puthi tonë aty dëshiren, kush të është aty të fola, thuj, ka dal. Hajt, hajt, tonë. Qa ki bre, nuk se qa po më qyrë që ashtu diçka, ha, qa ki? Oj nanë, kështu të kqyrë, diçka ja ke nisë mu gërbadh. Ai nuk se ke dhe kopin dukatit, që që është janë reqofën, të për i be. Po heq, oj nanë këtë dukat, se sherrin pas kemi apo. Me ke? Një ty be, jo, valha mirë e ki, po të shep me i herë pe heki. Nuk se bëtë edhe dje. Jo, jo, mirë është. Ani nga, a për na qep, dhe qaj të me se s'pëshujnë të thotë, edhe ka, e, thotë fyti pa. Po, pa bësh. Hajt, po s'po pa. Ba ti be, qfar nuk se si lëtë të njeri, a që sa i thëjnë lefsh lëtë me na fok. Një lefsh lëtë me na fokut, heri kësa i thëjnë, lefsh kokë me na fok, bash, he, sa i koka që janë usën 2 metra të Ja, kjo edhe për ty vlen, se ke por këtë gru si lirë. Po pasha zotën një krenar me renë që e kam. Që po qfarë e jo trullam për mu po them, që re farë gru e ki? A për ty, a? Po. Ja, po vallojnë, për ka ze, ti je administrator do favje pëllë që jena të vëtëra për të pucita, që si A janë të mira? Për të mira, të mira janë. Të shëbet. Ja, ja, më usës bën se Për të të nuk jam e pruqojnë, Nuk jo me ty nuk be t'ja të kojnë, mirë. më nuk sës. Dëshëm. Ju, o, Dëshëm je. dhëmi që kaq me dolë se ty be të dukshi, hajt. Më dëshëm. Ju, Ndash. A për të kukurika. ju. Ndash. Po merë një. Merë një. Hajri. Hajri. Ljem bre, ha? Merë një. Merë një. E po ty be me tonë dhumi që ka së të mërë dëshëm. Po jo, be se edhe unë i thash, duhet me menu, nuk më është ashtu veç me nis. Po ti mos më përzi, ti këqyr Po, veç nuk punët e mund tua. është mos mu përzi. Unë po të them ato, e kanë Nuk mo, mund me shku. kanë krabit, ti këqyr, Hajde, ti tone mos për ta shkama, grabit, more vesh. Po, se, nuk jam ato. Su kallëza ti mu për e fjatë Ai, tem. mos- mos- E, mos fal ashtu ti me nanën tone. Ja, më dy çfarë mes vete, hajde. Duhet me bo një plan. Kula tha, do me thonë e pas kanë këta një qik ata të ti fari aslanderit e pas kanë që punën Prishtin e do me thonë pe bikan me dron deri mo e katunit. Eh, Do me thonë, na shkrujnë, pse moj katuni? Pse ato nuk pe që i kanë dejtë e shpia për për na qesin punë me shku tash moj katuni. Po, po, nga, atje në Prishtinë, punojnë këta funksionerat, e këta kejt e kanë ka një femën. Funksionerat, pa di Shukria, e qashtë të Po, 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 nga, kam femna, po edhe janë të martun. A veden, tash ata që mos më morë vesh të mos më ronë sy, a e qënë moje kodrë, moje katuni. Hall e kesh, hall, kula tha Fahria e ka hall këtë qikën. Po thirr dikush. Ja, nuk po thirr këti në telefoni mesazh. Mesa, ani këny, qa po thët? Hajde. Numër i panjohur po thot. Pa një si njohëm në ata. Mos më lypni, jam mirë. Lobia këka. Aha. Ani dhe mos më lypni se mirë këka qika, lene. O trollan, o trollan që më të qu, më të qu. Mo, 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 Ku ma po, mu, është mirë aja, s'është mirë mu. S'po ma nin mu aja është mirë mu, tjetër sen, tjetër sen për më për dhem. Barthëja! Morën që ka lënë për mas. Shële bre ti, pse për po flet kër klasën e? Shële bre ti! Qa është dhe mirë e ko kjo? Mirë e ki për shuj. Që pasojat morën, se që u martu edhe kryt e theft, kryt e theft. Sholla martu të ratu të kun shpis du më morë. Hiq, hër, më kone mira i shkon djallë. Ja, mo, mo. Hiq mos të më vje këtu. Kudre e thjeft. Sëra ma sëzër ma nërë tu kërë me i ven, më ratu ti. Hiq s'po më vynë, po problemin e kom dikën tjetërën e. Kanë dosht, kanë dosht, që më më tërpnue. Do me thonë veç me ma marrë qikën e mos me i pru poret e dukotit. Qe pse? Qe pse? Ta shka? Qy shumë kanë bu mu hyrë. E kush më bën mu hyrë? Ha, kuk. E. Qare s'kam pe bu hyrë. Ku, kush po më ka set? A më në vesh? E, Hori e dof, bro, bo. Qështë? Hajde, hori e dof, bro, ngani. Ju dyja që në fshini loni, bënja supën gati jogës. Edhe, na po qumë, po shkojmë për grabit. Ti për na kallëzën që me bo, ti vish me atje me tonën merë. Supën gati edhe, Allah i le, se ku me di Në që ta shkem kthy me atë këta trakën. tokën pe fillimi këta na. Thënë për tën. Që në ato me ato llojat ato që ushtrojnë. Hajde, hajde. Hajde, o kalone, kujdes që të është, po. He, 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 qa kish pas bo vaki? Qua gjebë vetë grabit rëbin e huj, po jam bu zëti me bërës, po pikvoj. Edhe ka një kushërin të hajris. A del hollën e këti faris djallin qerime që këshire me bo dhonër atëherë. E, edhe, se tu menu që faria e ka, e ka more, ka grëbit lëvrin, po qëfara ish ka bashku martu, martu për një plak që atje në Prishtinë 65 vjeç zesën. Po, ate, ai, i kish dhe gruja, i po martun, pasuni, sa du gjysën e Prishtinës dhe vetën e kesh pos. Edhe a dik se zërragjis e fulje tërqesht e shpia ka pak, nga se se ngilisilenete, ze që ta da, ze që ta da, që i thujnë, atë. Dhe ishte mirë, vëlli, sholla të rashguhet. Problemi është që ka tu menu që kjo o ik për këtë farin që ka grabit Floria, ta quhen edhe e grabisin grun e huj, po pik foj. Po. Djema kobre naj sen apo livrit naj sen apo vjekush. Jo, kur gjo, hala, O, sen s'ka. agim bre, pse u marrë mue? Bal mirë kem pa qëtu të laukshi. A s'mujtet pa u marrë mua? O, be, kujta ne unë më të shejt zemra. Po, po vjen një kerr, më duket. Qaj lartë që atja. O, pshurra, bre. O, baci kul. O, kuku. Ama njem të grabit, si jem të gju kjerën e milicisë shkive. Ngani, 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 si te bjen kirri, që del kja zuja, a i të kuptu, unë e dalë si kalimtori i rostit, kul, ti dili për mas asoj më shenjë kryqet në tuk. Qysh unë e mi mshua? Mos harro. Oh, oh, Ngani, ua, me qënë dhe mjapu, ngani, si të vjen ajo, si të vjen, mos harroni, i mshani tong, qëtë në tuk, merrnin për kolice për në, e po vjen. Shumë zërë vëllove. Pret. Që Do pa të del. pikeret. Oj, nona jam po e mirë të kaka. O, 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 po e mirë të kaka. O, ja pas ka vlejt më të që ka shku la bija të ai burr. O, e mre çfarë nëne, po na vi. E, bobe, na fakli. Nga ne, nga ne. Kujdes mos i beni fort se koka fort e mirë, po ma trum hasni najka. Unë e po shkoj, qashtu pemna. Hajde, dilni, dilni. O, ti njeri, o, ti njeri, qu, qu! Shahet, o, shahet, qu, qu, se u bo e zezë dita, qu, o ti njeri! Ku? O, dekne kësha? O, çfarë dekne, bre ti njeri, po qu, se hala ma zi. Ja ka ide kështë në bërë. Po çfarë o bërë, bre, po qu, se hala ma zi, o ti njeri, qu! O, kollë shpia. O, jo, s'u koll, po qu, se hala ma zi, qu! Se asë ka ka bo. Qu se e kanë rreziku shpinë e Agimoviqe, qu krejt katuni u çu n'kom. Shpinë e Agimoviqe e kanë rreziku e po them, krejt katuni u çu n'kom, qu. E këm ditë që ka morë kjo ditë me rreziku qenë qenë. E, me pisi zona, për mirë. Edhe diçka tjetër o ti njeri. Kjo doktoresha e Sahitit. A? Na ka vjedh dukatin o ti njeri e ka ikën. Çka? Po ti be po për qata e paska pas gjithë atë dashni ajo për Sahitin. Dhe ke Sahiti jem, Sahiti jem. Që ajo e kish pas veç me vjedh dukatin e me ik. E, Sahit lypa, Sahit u dumi. Na e paske rosa, unë të shpia me lypre. E, kuku për e mu, kuku për e mu, kuku për e mu. Kur e qysha teka, qysh mëra jo me vjedh. Po e po. Nuk e di ti njeri. A një kishe doktoreshë? Po, ajo e gëdhon, thejsha, doktoreshë, thejsha nuk vjedh, po çfarë? Po, ja, ja, po ta më bashkë që doktoreshë e vjedh, ta ki po doktorat veç me shku, ti kanë kontroll, ti me 20 morga aty për një recept. Ku Sahiti? Sahiti flen si boll që aty e ka mashtru e ka rahatu, ajo, edhe ka marrë dukatin e u ikën. Di njeri, Dhe i këj në une, tu ka bo gërba heke dukatin në budallica e heka, edhe që e kish po zhyt me mbote në budall mu. Pa e ka ka me, në qushka që Sahitin mule shpejt edhe bëjmë maltin dolim ta vrosim, mule. If Sahit ziza, if Sahit ziza, ta hong driqit dhe të ricën ta hong. I kuku për, kuku qa mërë kja, qa mërë kja, qa mërë kja? E, kësi e fora të kaka. Ljëpë, ljëpë. I, sa i të roftë. Ne, mëri kot, po budallica i shumë konë, kur dojna mu mush menë, mutra. Kur ti be? Jo ty be. Kur heq? Ja, gja, Agimi e murrë dhe tretën e grabite, pa hen dhonë, ndërsonta. Vetë është e nëna, vetë i thamë. A, kur do zoti me të shku në tërmet, me të shku në me t'ju ro plafoni që aty me t'i nxonë për mi mos me mujt me livrit. Ma, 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 fat shuj, mos fal ashtu, ma, ma, se na vetë i thamë, mëj, na vetë e shtenëm, na ja bënëm kabull. Ja, ja, thoni thamë, po ka se unë e kesh iniciatore, vetë, a njëri që atë e pështy se lëpima, po, a thujti që s'po mëj, a ata i thirra. Kanë më i thirre? Që ata të fari Aslanderit. I thash qysh e keni grabit jetonën, ja u kena grabit edhe na. Që ka thash po, thash na keni grabit Labin. Thëshin kush është ajo, nuk e në qëshin mëre? Kuku, moj fat, qka moj nëse nuk e kanë grabit ata? Po vallaj, qka nëse e ka marrë nej kush tjetër qikën? Kuku, fat, pse më ju ke kallzu? Pas ke me na shkitin me leti, u, pas ka me na rreziku shpin. Ja, ja. Vallahi, e zez dita ko ka bu mëj motër. Del! Del o qen! Laskucin e herë. Del se e di që je aty! O, del se ko me të mytë krejt! E, o, ti budall, a ti e ka kërcet, a? O, ky qeni bre, isha i në vite u imrena. Sa herë dujna me kry nevojën, ai del na ka shën. Qysh po hen qeni nevojtore? Po, po hen pej birës poshtë, qysh hen minin në shpi. Shhh! Ec mos luj. Ç'u bo? Diçka s'është në rregull qëtu. Ha, era? O, jo veç era, po edhe plot sene tjera. Po më duket na paskan rreziku shpinë. Hajde, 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 hajde. Hog! Jo. Hej, çonu, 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 çonu. Çonu se kanë rreziku shpinë, hajde. Çonu. Hej, shumë, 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 Nalni drita, të të realti, ja. Që, që, më shpi unë nga peshe foj, jëtë me lek na i. Po që e dita, unë po levë sëm, ja të të bume që të hajde. Që aty janë, hajde. Hajde, se me dy tri ra atojnë. Shdet shkren, shkren, sa për të Kape, Ama. Kape. Që që atje ma thellë, ku të shti ajo ma e gota, që që atje ma thellë. Sa e pop! Ere pushke shpite s'ko! Ku po shkojnë a bobe? Luft doli jam. Ka zëma shpinë e doktor Reshës ku e ka shkojmë ta morëm dukatin tënë. Cilin dukat o bobe? Që Gati të! Para ec! Ay, oh, ay, no, hombre. Oh, oh, Ku dukatin, dukatin që mi bëj qenë markë, bre. Oj, ku, ku. Oh, oh, oh. Ku, ku. Qa kjo i non? A si mira? Hiq ma më dërë, ma i kudra një herë, Hej, hej, mos ofendo. Qysh, mos ofendo? Ku ma ke lënë dukatin? Çfar dukate? Qysh, çfar dukatin, dukatin që e më rashtina që e që të? Që të? U, qyqe? Po që ku të kaka, bëdalica, po se paske morën ti? Kuku. Qa ashtu mos bëni shumë lëvizje kujdes. Kujdes mos bëni lëvizje se mujnë na vrejt. Hu! Që ka dela që shajnë me luftu. Po më duket e pas ka vrejt që na kanë rrethu shpinë. Që sa iti mas tina? Ka! Qyqe, vrajtën Sahitin. Shka sa he ti të rëllaft për qeft migjës të vetë. Unë nuk ka të unë, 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 qi, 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 largon, largon, largon.